الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، falëndërimet, lavdërimet dhe adhurimet tona I takojnë vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala, vetëm atë e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, ndërsa salavatet dhe selamet më të sinqerta dhe ja adresojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun azza wa jall që qysh na ka mundsuar me u takua në këtë vend, që Allahu azza wa jall na I bashkoj zemrat dhe na takojë xhenetul firdausin me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, me burrat e mirë, me dëshmorët, me shahidat edhe me të drejtët që kanë kalu para neve, duke lutë Allahun azza wa jall që të na falë këtë dunjë dhe të na mundsoj që të kalojmë këtë dunjë ashtu qysh Allahu subhanahu wa ta'ala është I kënaqur me neve, edhe qysh Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam na ka këshilluar edhe na ka mësuar se si duhet jeta e jonë në këtë dunjë, që le të jetë një jetë e begatshme me të mirat e Allahut, e gjithsesi se kur të takojmë Allahun subhanahu wa ta'ala, të jemi të kënaqur edhe të buzëqeshur me takimin tonë me Allahun subhanahu wa ta'ala. Është më tepër një përkujtim që du me përkujtu vetëm, pastaj edhe juve, se alhamdulillah që Allah azza wa jall ju ka begatua dhe ju ka ndëruar me shumë hoxhallar që I keni edhe t'juft, e që më të vërtet I njohim edhe kem kalu periudhë jo të shkurt me ta. Ju kanë mësua dhe ju mësojnë vazhdimisht, po ka një herë mu ndrua me pas ka një ndërëm ka herë s'është problem, po me gjithate e lusim Allahun azza wa jall që mos na kaloj asë një mezhlis apo asë një njaj apo asë një ders, e që Allahu azza wa jall mos na nxjerr prej asaj naje më të mirë, më të ngritur tek Allahu subhanahu wa ta'ala, me zemra më të pastërta edhe me gjunahe të falura. Padyshim se njeriu për me kalu jetën ashtu siç Allahu subhanahu wa ta'ala është I kënaqur edhe qysh Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam na ka mësua, patjetër se duhet ndjekim mësimet e Allahut subhanahu wa ta'ala edhe mësimet e Muhammed Mustafas. E padyshim se për me qenë një grup apo që gjithë ashtu siç duhet, padyshim se duhet me qenë ai që udhëheq I mirë, I drejt. Sigurisht ushtria apo çfarë do qoftë grupi, nëse komandanti I tyre është I drejtë edhe është I mirë, padyshim se edhe ata që vinë pas tina kanë me konë të mirë edhe kanë me konë qysh duhet. Edhe robi Allahut azza wa jall për me konë qysh duhet, me I ndjek rrugën e Allahut azza wa jall ashtu siç duhet, edhe se na ka mësuar Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, gjithsesi se komandanti I atij njeriu duhet me qenë I mirë. E kush është ai komandant? Qysh na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala fil jasadi mudgha, idha saluhat saluha al jasadu kulluh, wa idha fasadat fasada al jasadu kulluh, ala wa hiya al qalb. Thot pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se në trupin e njeriu është një copë mishe, e cila nëse është në rregull, është e shnosh, është çush duhet me kon krejt trupi, edhe krejt gjymtyrët e trupit kanë me kon rregull. Po nëse Zoti na rujt, ajo është e smut apo është e vdekt krejt, apo ka çalimet më dha janë të atëherë gjithë trupi ku me kon I plëgsht, I lodh apo edhe I vdekur. Ala wa hiya al qalb, ajo është zemra e njeriu. Pra për njeriu për me qenë çush duhet,
duhet zemra tjetë që duhet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se zemra është komandanti i gjymtyrëve. Nëse zemra është që duhet, edhe ushtat, edhe gjymtyrët kanë me konë që duhet, edhe kanë me konë në nështrim të Allahu subhanahu wa ta'ala. E nëse zemra nuk është që duhet, është e smut apo është e vdek, atëherë edhe gjymtyrët gjithsesi, edhe ushtria pra kanë me konë e lardh, apo kanë me konë dë vdekine. Edhe pse njeriu në shiqim të parë ka mundësi që t'jetë i gjallë. Mirë po si që edhim edhe si që kanë mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ulemoja, se njeriu përbohet prej dy gjanave kryesore, anës fizike edhe anës shpirtërore, që të dyjat i kanë specifikat edhe ushqimin e vetë. As njona nuk bën me u përzija, se s'ka mundësi. A ka mundësi që të ushqehet shpirti i njeriut me ujë edhe me bukë? Nuk ka mundësi. Sigur se ushqehet ana fizike. Mirë po duhet me ushqy me ibadet Allahut subhanahu wa ta'ala, me nështrim ndaj tina dhe ndaj urdhave të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Andaj kur kanë pyet dietarët dhe me të drejtë kanë pyet se cila e mon tjetrën, a shpirti trupin, a trupi shpirtin? Përfundimi ka ardhur se shpirti e mon trupin, se a ke pa njëri kur vdes, bjen trupi. S'ka më që e mbon. Andaj e shehni se jeta shpirtërore është e barabart me anën fizike për me jetë si duhet. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe na kanë mësua se njeriu nëse nuk e thith atë udhëzimin që na ka mësua Allahu azza wa jalla dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është i vdekur. Nuk e njeh Allahun azza wa jall, nuk e njeh urdhat e Allahut azza wa jall, nuk e njeh urdhat e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ai faktikisht është i gjallë në anën fizike, mirë po është i vdekur në anën shpirtërore. Andaj kur kanë folë dietarët për zemrën, e kanë ndajë në 3 grupe kryesore. E para, thotë është ajo zemër e cila është e shnosh, është me jetë, me gjallëni, e cila është ajo? Është ajo e cila më të vërtet e njeh Allahun azza wa jall, e njeh atë që e ka krijuar, e njeh atë i cili kujdeset për çdo ditë edhe për çdo moment, edhe për çdo sekond për të, e furnizon atë, e mbron atë, e ruan atë, i jep të mira dhe nimete atina. Kjo zemër është zemër e shnosh edhe e gjallë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndërsa lloji i dytë është lloji i zemrave të vdekura, që nuk e njohin Allahun azza wa jall, nuk din për urdhrat që vijnë nga Allahu azza wa jall, nuk din se kush është Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, edhe faktikisht rrnojnë jetën jo sikur kafsht, po edhe më ulët se sa kafsht. Kështu i ka thujt Allahu azza wa jall në Kur'anin e Kerimin, jo pse po i quajmë ne. Bal hum adall, edhe mazi, nga se gjitha kafshët, vëllezër të nderuar, e kryjnë punën për cilën i ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithcilla e kryjnë punën që Allahu ja ka caktuar për me krye, ndërsa insani shpeshherë edhe të shumt janë ata që nuk i nënshtrohen Allahut azza wa jall, mirë po i nënshtrohen armikut përbetuar, e ai është shejtani i mallkuar, që Allahun e lutem të na ruan edhe të na mbrojë prej tina. Pastaj edhe lloji i tretë i zemrave janë ato zemra që janë në hulaq, nuk janë stabilizume, nuk kanë bazë qëndrueshme, nuk e din ka me majt, a ka e djatha apo nga e majta, nga partia apo nga grupi i shpëtuarve i Allahut azza wa jall, apo nga grupi i shejtanit mallkuar azza wa jall. Nuk ka e tretë. Këto dy rrugën, o ki me kanë rrugën e Allahut azza wa jall, o ki me kanë jashtë sajna. Andal janë këto dy zemra, kahet anan pastaj edhe do të futet në grupin aty në zemrave, o do të anaj nga Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe do të ngritet, o do të mun e keqja edhe smuja, edhe do të kalan në grupin që lusim Allahun azza wa jall që asesi mos t'jem prej tyre. Çka i bën zemrat me kon të ngjalla, me kon shnosha, me kon çysh duhet, pa dyshim, sikur se e përmendëm më herët, se ushqim i tyre, ushqim i shpirtit njeriut, nuk ka mundësi me kon diçka tjetër përveç se njohja Allahut subhanahu wa ta'ala, përveç se njohja e krijuesit që të ka krijuar dhe t'i ka dhënë gjitha të mirat. Me e boj ibadet Allahun azza wa jall, andaj zemra ushqehet me Kur'anin e Allahut azza wa jall, qetësohet me Kur'anin e Allahut azza wa jall, edhe funksionon, edhe e kryen punën e vet tamam siç duhet. Si thot Allahu azza wa jall në Kur'anin e Kerimin,
alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ata të cilët kanë besuar Allahun azza wa jall, wa tatma'innu qulubuhum, edhe zemrat e tyre janë qeta, janë të rahatshme. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, e pa dyshim se me përmendjen e Allahut azza wa jall qetësohen zemrat. A ke pa njeriu që shpesh herë është në siklet, është në stres, e është në depresion, që fatkeqësisht kanë fillu shumë me njoft tash stresin edhe depresionin, edhe pse këto terme deri tani për neve kanë qenë fare të panjohura, edhe s'kem ditë bile kur o përmend çfarë është ky fare depresioni, çfarë është ky farsani, sa që mas ne i kanë qitë edhe shtose edhe hajgare me këtë farpune, duke mendu se është nej person apo nej diçka i rrezikshëm. Nuk e kem ditë nga se njeri kur është i lidhur me Allahun azza wa jall, edhe Kur'anin e tina, nuk e njeh stresin edhe nuk e njeh depresionin. Nuk ka problem me këtë punë, nga se ka garantu Allahu subhanahu wa ta'ala, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Në përmendjen e Allahut azza wa jall, pas se ka qare pa u qetësu zemra dhe pa u rahatue. Nuk bëhet ndryshe, nuk mundet me konë e shqetësume, nuk mundet me konë e stresume, nuk mundet me konë depresion, ajo zemër e cila është vazhdimisht në kontakt drejt për drejt me Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe me mësimet e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Më të vërtet pra besimtar të drejtë dhe të sinqert janë ata të cilët kur përmendet Allahu azza wa jall, kur përmendet ajetet e Allahut dhe hadithet e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajilat qulubuhum, jurqethet zemra e tyre. Ban dikim zemra e tyre, me njëherë angazhohet, me njëherë ata që i qojnë sinjalet aktivizohen. Kjo është zemër e cila është e gjallë dhe është e shnosh. Mirë po Zoti na rujt me bo vakia, me lexue ajetin edhe Kur'anin e Allahut azza wa jall, me u përmend Allahu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe zemra mos me livrit hiç. Kjo është një problem, është një rrezik, sepse lidhja, ato që i qojnë sinjalet kanë defekte, kanë probleme, nuk shkan masa që shduhet, nuk shkan në vend që shduhet, andaj automatikisht njeriu duhet me marr masa të caktuar që kjo zemër të aktivizohet, që kjo zemër të jetë me Allahun azza wa jall, që kjo zemër të kapet edhe të ushqehet me atë të cilën duhet me ushqye. Andaj zemra e njeriut ngjallet, bëhet e shnosh, bëhet funksionale, vazhdimisht duke i kryer detyrat që vijnë nga Allahu subhanahu wa ta'ala, vazhdimisht duke i kryer detyrat edhe duke i përfill mësimet e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam, atë që Allahu azza wa jalla na ka dhënë edhe na ka urdhëruar, të kapim atë sa kemi mundsi. Të kapim edhe të veprojmë sa kem mundësi, sa kem takat ton, sa kem fuqin ton, atë kus na arrin fuqia jon, kus na arrin mundësia jon, atëherë edhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala kem arsye, nga se Allahu nuk e ngarkon askën më tepër se sa që e bën, se sa që mundet, se sa që e ka fuqin për me kryer atë punë. Andaj nëse angazhohemi, nëse e japim mundin ton maksimalisht, që ke mundësi, wallahin gjithsesi se punët kanë me na ndryshue, se gjendja jonë ku me u rregullue, edhe zemrat tona kanë me ngrit edhe kanë me u gjallnu tek Allahu azza wa jall. Ka me pas me njëherë ndryshim jetën e njeriut, andaj le të provojmë këtë. Le të provojmë, le të futim sistemin ton, le të futim plan programin ton. Andaj vëllezër të nderuar, duhet t'ja japim shkallën e merituar. Nuk mundemi edhe nuk ka mundësi me elon të fundit, apo atëherë kur vjen në rezervë, nashta kam kohë që të marrim me librin e Allahut azza wa jall, kur të kam të kohë të kapna me namazin, nashta i fali 2 recate, kur të kam kohë e kur, jo vëllai nderuar, ja, e para gjithsesi duhet jetë, kja nga se për ndryshe Zoti na ruaj, do të bën pjesë për atyre që ju ka vdek zemra, që nuk ju funksionon zemra, e kujtoje veten vazhdimisht se krejt këto të mira që ti ka jep Allahu azza wa jall. Këtë trup që ti po punon me ta, këto dur që ti po i shfrytëzon për me fitu për kësaj dunjaje, këto kom që po i shfrytëzon me punu për këtë dunja, këto mend që Allahu azza wa jall ti ka dhënë, e vlad, e pasuninë, e gjitha të mirat ti ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, a nuk meriton të falenderohet Allahu azza wa jall? A nuk meriton të nënshtrohemi dhe të kryejmë obligimet tona që na ka dhënë Allahu azza wa jall?
Për ndryshe a din çush e bjen vëllezër të nderuar, nëse Allahu Azza wa Jall ka urdhëruar diçka, nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mësuar diçka, edhe ti nuk e vepron, edhe nuk e jep as minimumin tan që ti për me krye atë, a din çush i bjen edhe çush i përgjigjem Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, s'më intereson mos di çka ke thonë ti. Nëse njeriu me të vërtetë nuk i përfill urdhat e Allahut, edhe mësimet e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ti me veprën tonë edhe pse jo me gjuhën tonë, çështo i përgjigjesh Allahut azza wa jall. S'nja ty mëre, s'kam kohë për ty, ja Rab, thirrët e zani hayya ala al-falah, e janë shpëtim, ja s'kam kohë. E për çka pas ke kohë? E qysh me kon pastaj zemra jote funksionale, e qysh me kon zemra jote pastaj e gjallë, e qysh me funksionu kjo? Nuk ka mundsi o vëllai nderuar. Andaj të kujdesemi pra se komandanti i trupit tën, sikur e përmend edhe hadithi i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, është zemra jote, rujo, se nëse ajo të prishet krejt komo të prish masanina. Sikur se e përmend dietarët, puna e madhe është problemi i madh është njeriu kur e ka përcen pragun e parë. Si të ka përcehet e para mos ka problem. Sikur se njeriu i cili është i ruajtur prej gjunaheve, Zoti na ruajt, e bën një gjunah, e cilën pastaj njeriu gjithmonë e akuzon veten e vet, e çerton veten e vet pse e bani, se gjunohi i parë. Shumë kime pas probleme me veten tonë dhe kime luftu këtë veten tonë, qysh e bona këtë gjuna. Mirë po Zotë në rrutë nëse po të dyti, s'ka më qërtim sigur i pari, se fillan me ra grada e luftimit të asaj të keqes, fillan zemra me u dopsue, po nëse bëhet i treti dhe vazhdan, dikur ku me të bon normale gjënohi, edhe s'ko me t'i vra ma asyt, as s'ko me t'a vra veshen, as s'ko me... Sigur se fat këtësisht të këni, sa është zbulimi të këfemrat. Me dal njërin botën araba në vend ku është islam, nuk shek si gjendje që sheh të këni. Edhe automatikisht me këthimin të në të parë, këtu me njëre ku me tronë syse, së është diçka në regull, s'pa përputhet diçka. Mirë po gradualisht, sikur se neve së të zote në falët, na u ka bëha njëjt më me pa femra të zhveshura edhe të zbulume, qysh Allahu Azza wa Jall nuk është i kënaqur, qështë njeriu mësohet, qështë një zemra dobësohet edhe bjen në shkollën që më nuk e vran gjunohi, nuk e vran më puna e keqe që bëhet, jo se është bëhe zakonshme më diçka. Andaj edhe ma atë ditrupat, ata që duhet me luftuet të keqen, janë pasivizue, janë rahatue, që shtë njeriu bëhet atëherë kur zemra e tima nuk qënë pesh ashtë mira keq, o borrafsh më kje pun. E lusim Allahun Azza wa Jall që asese mos të bëhet edhe mos të vim këtë pozit, që të bojmë gjënoha edhe të na doken të normalshme, që bile të thirrëm Zotin na rujt edhe tjerë që të na bashkangjiten gjënohen edhe në shkeljen tonë që e bojmë të vazhdueshme. Andaj zemra e gjallë, zemra e shëndosh është komandant tamam që duhet, që vallahi jeta jote ku me konë shumë e bukur, shumë e mirë, kënaqësia familjare ku me qenë tamam në rregull, krejt gjonat rrethi edhe krejt tjerat kanë me shku ashtu që duhet, krejt jeta jote komplet, pa i përmend se cilën vetë veç, kanë me shku që duhet, s'ki me ditë se qka është piklimi, s'ki me ditë se qka është depresioni, s'ki me ditë se qka është stresi, mirë bëgjdo sen, ku me shku që duhet, nga se e kije Allahun Azza wa Jall që është me tyje, kur zemra jote është e lidhme direkt me Allahun Azza wa Jall, është direkt me ato që Allahu të ka mësue, veshi jëtë vazhdimisht është në kontakt me ato që duhet me ndëgjue dhe me ushqyje, syri jëtë është në vazhdimisht me ato që e shikon që Allahu Azza wa Jall të ka mësue, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka këshilue edhe në ka mësue në hadithet e tina, e zemra e vdekur është aje pra vëlla i nderuar që nuk ka lidhje me Allahun Azza wa Jall, sigur se plot i shohim. Jo që i bojnë diçka për të mirën e vete mas pari, se çdo sen që e bën njeriu në këtë dënjë vëllezër të nderuar e bën për veten e vet. Edhe namazin tënd ti kur e fal ti për veten tënde e bën. Se bën për kërkon tjetër se ti kime qenë ai i cili kime përfitue. Edhe agjerimin tënd ti për veten tënde e bën, edhe adhurimin tënd ti për Allahun Azza wa Jall e bën, andaj me u kthy edhe me e thon me një fjalë tjetër, çdo sen këtë dënjë është me interes. S'ka pa interes kur gjë.
po interesi jëtë është xheneti Allahut Azza wa Jall, interesi jëtë është që kjo jetë me të shkuar që duhet, edhe me qenë ashtu që vija, edhe e kanalizume, edhe në binar që të ka mësu Allahu Azza wa Jall, e sfat këtësisht që nësët i shohim, e i ndëgjojmë edhe i shohim për det, sa njëri Zotin na rujt prej mesit tonë nashta, prej familjeve tonë nashta, prej afërmeve tonë nashta. Allahu Azza wa Jall ju udhëzoft se zemra atyre është larg me Allahun Azza wa Jall. Nuk din çka është me i mësua ata diçka ka thonë Allahu, edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me i thonë se kjo filan ekipi lun sad, e filan ai tjetri bën sad, po wallah me amna me mbiamna, me transferime krejt ato çka duhet ty bën i dish as vet. Krejt i din, nga se zemra e tij është larg prej Allahut Azza wa Jall, larg është prej kanalizimeve dhe prej binarëve që çojnë nga knatësia e kësaj dënjaje, pastaj edhe ka knatësia tek takimi i Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj Allahu Azza wa Jall na mëson edhe na thot në Kur'an, shehni ajetet e Allahut Azza wa Jall, shehni ata që Allahu Azza wa Jall i ka poshtruar edhe i ka dënuar, ata që nuk kanë qenë me Allahun Azza wa Jall, kanë qenë kundër dinit Allahut edhe kundër muslimanëve, se si ka qenë përfundimi i tyre. Allahu Azza wa Jall me shumë shembuj na sjell në Kur'anin e tina, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na sjell shumë shembuj në hadithet e tina, që na më mësua dietarët edhe ulemaja bin shembuj e raste që vetëm na mos të provojmë atë rrugë që ata kanë provuar, nga se është rruga e cila të shpije drejt humnerës në këtë dënja, edhe drejt dënimit Allahut Azza wa Jall në jetën tjetër. E kanë provuar, andaj mos e provo ti. Andaj kjo është zemra e cila Zoti na rujt është e vdekne, edhe pse trupi është i gjallë, po nuk din për Allahun Azza wa Jall, nuk din për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, nuk din për qetësinë e kësaj dënjaje, edhe nëse milionat i ka, nuk din se çka është me e bë gjumin rahat, edhe nëse është kryetar apo kryeministër apo çka është do qoftë, nga se vëllezër të nderuar, qetësia e zemrës nuk blehet me parë, nuk blehet me pozit, edhe nuk blehet me asnjë send kësaj dënjaje, përse vetë se ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, për vetë se qetësimi i tyre, rahatimi i tyre është me përmendjen e Allahut Azza wa Jall. Atëherë kur zemra është që duhet, edhe gjymtyrët, edhe krejt trupi ku me kon i ngjall, ku me kon jashtë zakonisht optimist, edhe gjithmonë ku me bë punë të hajrit, edhe gjithmonë ku me qenë qels i mbylljes dyrëve të sherrit, edhe ku me kon qels i hapjes dyrëve të mira. Edhe zemra apo lloji i tretë i zemrave është pro zemrat që nuk e dinë, nuk e kanë marrë vendim hala, sikurse na sot shohim plot, edhe ndëgjojmë plot se s'din. Ka një herë thot, vallahi hoxh, më po falna ka herë, bilen xhumon sfeloa. Po çka është kjo vëllai nderuar? Pse s'po han vesh një ditë buk, edhe krejt javën tjetër me krye? Ha vesh një ditë, veç xhumon ha buk edhe krejt javën e ke krye. Ja valla s'ban, po atëherë çysh po bëj ka? Mos me e vu ballin tan sejdë për Allahun Azza wa Jall. Çysh po bëj ka që kur Allahut Azza wa Jall mos me ditë edhe me falendërua, a për ditë prej mëngjesit nashta edhe me orë të tëra i kalon duke kërkuar një të mirë dënjallakut, nështë 10 euro apo 20 euro, pavarësisht se sa është ajo që quhet, të tën kohën apo 24 orë jenë gjendje me dhon asajna, e nuk jenë gjendje për Allahun Azza wa Jall me ja për 24 orëve 1 orë. Për 24 orëve vetëm 1 orë. Andaj çdo sen që e merr duhet me e pague. Po edhe Allahun Azza wa Jall duhet me falenderu për të mirën tone, për shnetën që Allahu Azza wa Jall ta ka jap ty, për evladin, edhe për pasurinë, edhe për shtëpinë, edhe për gjitha të mirat që ti ka dhënë Allahu Azza wa Jall, për sigurinë, edhe për qetësinë që e ke në qytetin tënd, edhe në shtëpinë tonë, edhe në familjen tonë, edhe në rrethin tënd ku jeton. Del shlirt në xhamin tonë, del shlirt në shkollë dhe në punën tonë, a nuk meriton të falenderohet Allahu Azza wa Jall? E pastaj dim shpesh mua ankuese jo nuk po ka shit mjaftueshëm, jo nuk po ka ujë mjaftueshëm, por këqëre zemrën tonë se a thue ka ujë mjaftueshëm. Gjithmonë kur hyp kerët tan den me hapat shipken, a ka ulja apo a ka advojën sa duhet me pas, a kije benzin sa duhet për me arrit vendin sa duhet, po e kontrollon ajër shipken e zemrës tonë me këshyr. Se çfarë gjendje është, mos është zemra të bllokuar se s'ka vaj, mos të zemra e pa ushqyme se s'e ke ushqye. Andaj qysh punët e tua,
Qysh dohet e tua me të përgjigj Allahu Azza wa Jall, qysh punët e tua me të shku marrë dhe me të shku qysh Allahu Azza wa Jall është i kënaqur, edhe qysh pastaj ti me kon i kënaqur me gruan tonë, e me fëmijët e tua, me familjen tonë. Nuk ka mundsi ndryshe Allah i nderuar, andaj për cilë zemrën tonë vazhdimisht gjithmonë tek atë mocën me këshyr zemra jote ka është. Andaj kur kanë përmend dietarët që kamet në kokë edhe kur nuk e harroj, thot peshore, ma e mirë nuk ka se sa njeriu kur e ka një diçka të mirë të kësaj dënjaje me e ditë se a thu është për i me nimet prej Allahut Azza wa Jall apo është e kundërt asajna, thot vendosem peshoj. E cila është ajo peshoj? Që nuk të rën kur, është shumë e saktë 100%. Ajo peshoj është se nëse një të mirë të ka dhënë Allahu Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall të ka mundësua ty me e pas një punë caktume, me e pas një grua e cilën Allahu të ka furnizu me ta, me e pas një fëmijë që Allahu Azza wa Jall të ka qetësu zemrën me ta, qysh me e ditë se është për me nimet për ty apo është kundër tone, thot mate me këtë peshor. Nëse që ajo punë të ku je vendosa dhe ku punon të ka afru drejt Allahut Azza wa Jall, të ka bon ty që ti me falenderu Allahun Azza wa Jall ma shumë dije se me të vërtet është nimet i Allahut Azza wa Jall të ka dhonë, mirë po nëse ajo punë e jotja, ajo e mirë e jotja, ajo pasuria e jotja, të ka largu pe Allahut Azza wa Jall dije se wallahi nuk është nimet. Po është armik i jyti, sikurse edhe për fëmijë edhe për gra Allahu Azza wa Jall i çon armiq në Kur'an. Se nëse bëhet gruaja shkak edhe fëmia jote me të largu pe Allahu Azza wa Jall armik e kije, se po të largon pe Allahu subhanahu wa taala, andaj nëse ty Allahu ta ka mundsuar që me pas një grua matëm peshore, atë ka afru drejt Allahut Azza wa Jall, atë ka bëu që ty me kon më i devotshëm edhe më i sinqert me Allahun, atë ka bëu që ti me harru Allahun edhe më u kap më shumë për dunjaje, nuk ka peshore më e mirë. Andaj edhe zemrën tonë gjithmonë pyete kur don me e bën një punë, apo e bën për Allahun Azza wa Jall, as Zoti na ruaj, tu ka pështill diçka, tu ka kap diçka udhës me sinqeritetin tan, tu kanë gjitë një interes i kësaj dunjaje apo ne diçka e cilën e ki të mirë të kësaj dunjaje, shumë let e ki veç këshira zemrën tonë, edhe kontrolloje zemrën tonë. Une nuk po du me e zgjat tepër, nga se kjo po du me kanë veç një përkujtim që gjithmonë edhe këshill e kësaj ligjërate apo e këtij takimi që tjetë që vazhdimisht zemrat tona vëllezër ti kontrollojmë vazhdimisht, ti këshyrim vazhdimisht se nëse zemrat tona janë ç'është duhet, jeta jone kësaj dunjaje ku më kon ç'është duhet, ku më kon jetë e begatshme edhe e mirë edhe e rahatshme, e pa dyshim se takimi me Allahun Azza wa Jall ku më kon i kënaqshëm. Un po duhet veç me e përmend një rast i cili më ka bë shumë më u prek edhe shumë rast interesant. Kishte qenë një rob, një shërbëtor i një pasuniku i cili kishte qenë larg udhës të Allahut Azza wa Jall, larg nënshtrimit të Allahut Azza wa Jall, arrogant edhe mendje madh. Edhe kishte pas ai një takim me biznesmenat e vet, me ata shokët e vet që ka punua, edhe e ka urdhëruar këtë shërbëtorin e vet që del për takimin e tyre të blen gjona ushqim, pa me perimet ndryshme, pijet ndryshme që pritja për musafirët e tina tjetë e begatshme, edhe ja jap 4 dinar, edhe kur del në rrugë, shkon për me e krye punën që ka dhonë zotria i vetë, edhe pse ishte arrogant, ishte shërbëtor i tina, e pa një njeri, një burr i cili ishte i nënshtruar Allahut Azza wa Jall, një hoxh, një dietar i cili ishte më të vërtet i ka për Allahut Azza wa Jall, edhe për dorës tina e kishte një fukara. Edhe i tha, a ka kush që i ndihmon këtij burri që unë do të bëj dua për te? E doat e tina unë njeh se Allahu Azza wa Jall ja pranon doat, nga se ishte rob i sinqert i Allahut subhanahu wa taala. Ky djalosh i ron dert, më ia dhon para, çysh më ia dhon zotnis, çka më thon zotnis vetë aty kur të kthehet. Ndelem, çka më bën? Ky pethret tek Allahu Azza wa Jall dhe me ndihmu këtij dvarfër që ai pastaj ti përgjigjet me dua, kërësorën në fund vendos që ato para t'ja jep atij fukaraje për Allahun Azza wa Jall. Thot çka dën ti me lut Allahun Azza wa Jall? Thot e para që dua me lut Allahun që Allahu më kthy mu këto parë. Nga se nuk janë parët e mia, çka i tham unë atina atje, ishte njëri arrogant, çysh më ju përgjigj. Tjetra do është që më lirua prej robrije edhe prej nënshtrimit ndaj këtij burri që jam i lirë ta adhuroj Allahun Azza wa Jall ashtu qysh e meriton,
Doja e tretë thot që atë të udhëzon. Subhanallah. Atë të udhëzon edhe të kthen rrugë te Allahu Azza wa Jall. Edhe doja e katërt që Allahu Azza wa Jall të na fal mua edhe atë dhe gjithë ata të tjerë. Edhe kthehet. Kur kthehet e sheh zotnia e tina dur thot, s'ka kur gjë, thot t'ja je mirë. Çka të kom çu me bëma? Ku janë? Musafirët kanë ardhur. Mos skuq para ty nëse s'ka kur gjë me ju shërby për paran. Çfarë biznesmeni qenë këti? Çfarë mikprici ka këti? Edhe mes aty në burrave tregon, thot ndodhi kështu, edhe u preka aq tepër që nuk mujta me e ble, mirë po ja japa atij fukaras këto në këmbim të 4 doave që ai më i bë për mua. Hajde thot ne kallë çka ka qenë ajo që të ka shty me bë do. Për çka e ke lut atë me bë do? Për çfarë të mirash me lut? Thot vallahi ne kum lut Zotin që këto parë nuk janë të mijat. Janë hak i jyti edhe nuk bëhen kur të mijat. Që Allahu më mundsu me i kompenzua që me kry ose obligimin që ti më ke jap me të kry parët e tua. Edhe urdhron shërbëtorin tjetër thot më apru 4000 dinar. 4000 dinar, 4 ja kishte dhon, 4000 thot jepja. Çka ka qenë thot e dyta, thot e kam lut Allahun Azza wa Jall që më liru prej teje edhe prej zullumit tën. Thot prej tashit je i lirum. Më një herë, thot çka ka qenë e treta, thot e kam lut Allahun Azza wa Jall që ty më të udhëzua. Thot vallahi çysh e ka pas shishen me birra apo me alkool, e ka gjuhë dhe ka thonë se pendohem tek Allahu Azza wa Jall dhe luti Allahun Azza wa Jall që më fal. Në njerë, subhanallah, përgjigjet Allahu Azza wa Jall se zemra e pastër, lidhja me Allahun shumë e mirë, nuk ka pengesa që i qenë lidhje tek Allahu Azza wa Jall, edhe më njëherë aty për aty përgjigjet Allahu Azza wa Jall, a nuk është e lehtë për Allahun, pa problem, bëhu edhe bëhet çdo sen. Thot e katërta çka e ke lut Allahun, apo çka e ke lut me bë do thot për ty? Thot e kam lut Allahun që më fal mua edhe ty edhe këta këtu që janë. Thot ato çka kanë dorën tame i kryva. Kjo nuk është në dorën tame, i takon Allahut Azza wa Jalla dhe s'mund përgjigjen për te. Edhe tregon thot se vallahi kur ka ra me flajt ky zotnia, ky i cili është pasuniku, thot vallahi më ka ardhur në ndër. Edhe thot më ka thonë, a mendon o robi Allahut që ti me i krya të që e në dorën tone, e që Allahu mos me e krya të që ka është në dorën e tina? Andaj Allahu Azza wa Jall ju garantan falje ty edhe atyne që kanë qenë me ty edhe djaloshitën. Kështu përfundon këtë tregim i cili e tregon për veten e vet kë njeri i cili është pendu për Allahun subhanahu wa taala. E lutim Allahun Azza wa Jall që më të vërtet zemrat tona të jenë gjallëne, të jenë të lidhur me Allahun Azza wa Jall, se tha çdo sen nuk e përmenda rastësisht, çdo sen është për interesin tan. Edhe sejdën bollën ti kur e vendos me interes, nuk e vendos kot e kot. Andaj çdo sen ta bojmë që të na përgjigjet Allahu Azza wa Jall. Andaj gjithë cili prej neve le të këshyr edhe le të kontrollon zemrën e tina se si është në raport me Allahun Azza wa Jall, se wallahi kumë të përgjigj Allahun në këtë dënjo kumë të përgjigj kërkesave tua dhe kumë të dhon gjithë ato mirat që ti i don edhe kumë të rujt prej sherrave, edhe Allahu gjithsesi se kumë të jap xhenetin e tina përveç se ti me konë ç'është duhet lidhe me Allahun Azza wa Jall dhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E lutim Allahun Azza wa Jall që më të vërtet neve të na ngjall zemrat tona, na i bëj funksionale ato edhe që të na ngrit lidhjen tonë tek Allahu subhanahu wa taala, na i fol gjunohet tona, të ndihmoj vëllezërve tonë kudo në botë që janë nën zullum edhe nën presion të armiqve të Allahut edhe të Islamit, që Allahu Azza wa Jall të shliroj ata, që Allahu Azza wa Jall të na përmirësoj gjendjen tonë dhe të muslimanëve në përgjithësi, që Allahu Azza wa Jall na mundsoj që kur do dalim prej kësaj dënjaje, dalim me fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, edhe kur na takojnë xhenetin e tij, na takojnë me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na bani halal vëllezër të nderuar. Allahun Azza wa Jall lutem që ato ku kem qelluar, Allahu Azza wa Jall të na mundsoj që edhe të vazhdojmë, ato ku kem gabuar që Allahu Azza wa Jall të na fal, të na përmirësoj, të na mësoj ato gjëra që nuk i dimë, të na përmirësoj Allahu Azza wa Jall gjendjen tonë. Allahu Azza wa Jall ju shpërblet e ju nderoft. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum astaghfiruhu innahu huwal ghafur.
لا